shohim. Po, do ta Sepse shikojmë. mendimi im është që unë mbrëm thyva turit. Ti thu jo. Pra unë them që i ke qenë i lëkundur, nuk është se theve turin. Lëkundja është edhe gjë. Lëkundja s'ka si gjë. Nuk theve turin ti mbrëm. Nuk i theva. Ky është mendimi im. Mendimi im. Pse i theve ti turin mbrëm? Po, kështu m'u duk. Pse nuk i theve turin për shembull prime-in e parë, kur të nxorrën në atë mënyrë? Po pse, te prime i parë... Te prime i parë nxorrën më skandal se sa këtë prime. Te prime i parë... Por ti e more, më kupton? Ula musta. Skandal të nxorrën, skandal! Po pra, po unë... Dhe kjo prandaj, prandaj eskaloi, prandaj iku Selin, se unë i thash një fjalë. Ku iku më? Iku nga binarët, kur s'ishe ti, kur u zum, kur u zum bashkë, më kupton? S'ishe ti në dhomë. Sepse unë i thash, ajo tha ti je xheloze se unë dola në prime, dhe unë i thash vetëm një fjalë, tek fjali. Tash, besom që askush nga gocat nuk do donte të kishte dalë në prime ashtu siç dole ti. Po. Tek fjali, iku. Iku. Dole, shpëtoi, mbaroi punë. Po ç'rëndësi ka, doli shpëtoi, doli shpëtoi me mrapa, se s'e kam lujtur fare. O zot, o zot, o zot. Jo, sepse dal unë keq. Vetëm atë mos. Jo, nuk e kam vetëm tek ajo. Dal unë keq në momentin që dal unë keq në momentin që unë të sulmoj ty dhe zihem me ty dhe të nesërmen bëj sikur s'ka ndodhur asnjë gjë. Dhe që realisht e kam bërë. Që një ndër arsyet, patjetër, patjetër në mënyrë kategorike ke qenë ti. Po mirë, ke qenë ti. Një arsye është një arsye tjetër që ajo e di vetë shumë mirë që s'ka lidhje me këtu hiç. Po e din ajo. Shumë mirë. Po. E din ajo, pse? E din ajo, po s'ka lidhje me këtu fare. Po, s'ke pse ta përmendësh. Jo, nuk e përmend fare. Po ja, po po e përmend, është një gjë që ajo e di, po unë s'e jo, them këtu. E di ajo, sepse është një gjë që s'ka lidhje me këtu. Atëherë ke bërë gabim që e ke nominu. Hm? Ke bërë gabim që e nominove. Jo, s'kam bërë gabim fare që e nominova. Po si e nominove ti ku është një gjë që është atje që e din ajo? Po e din se s'është ndonjë gjë, domethënë, unë nuk është se është ndonjë gjë e jashtëzakonshme, por gjithsesi. E pra, shef. Tani edhe e din ajo, sepse